Qysh i kalën të dielat e tua? Zakonisht i ke kështu qet, po sot ta preshëm. Po, jo, zakonisht dielat i kaloj në gjum një pjesë ditës. Po mundona mas me flaj shumë që me njëherë me këthyt hanën marë. Me njëherë mus me të andru dita po, natën, mundona, prap, ose diçka. Me njëherë me u stabilizu që gjatë javës prap me funksionu. Ta, shto, si sigurisht premtat edhe të shtunet jo në vikendet nga rkume ku të nxojnë koncerte të ndryshme. E me ushqim, qysh i ke punët? Se kështu via e trupit është mirë, perfekt. Mirë, i kom punët, mirë, ha, me maru ma pak. Sa ma pak bruna? Po, brumit, cufa sot nga ka brumit, bo... Iki, po... Edhe po kohë që ki edhe pasër. Edhe sa ndot. Ani, ani, për një dhe të s'ko lidhje, një dhe të bërë. Që shkon, a i kitë ka tradicionalja ma shumë, a i ma shumë ka ushqimi, ndoshta, ma i shëndet shumë, jo që tradicionalja jo, nuk është që zgjedhi ushqim, unë i kam veç dy dëmonë, ja, jo mund t'ja s'jem. Po zakonisht s'jem, nuk e di pse, kështu nuk jem një njëri me... Gurmane, apetit. Po, me apetit shtumë. Po, me apetit shtumë, kështu që nuk e kam problem. Mirë, po dëmonë, e kam veç ajo mund, ose nuk jam. Nëse jam, ha, diçka nuk është që zgjedhi. Të u t'je dhe nane dy fëmive, dy djemve, të mrekullushëm po, që u rretën tashmo, a? Po, rretën. Qka pëlqejnë ata mas shumë t'i nga gatimet e tua? Ma shumë, po ma mërmendja sigur kejtë fëmi tjerë, pasta ma shumë kanë qef, zdo mos bolonizi, qatë sa se kanë se di. Krejt fëmijët e dojnë që ato. Po, që edhune, me plët nona, kështu që e kemë bodert punën e ushqimit, zakonisht e kanë njëtim problem, do me thonë. Edhe nëse hojnë shumë, hojnë gjonat këqia, edhe nëse hojnë pak, i kanë një, dy, a tri, që silën dëmonë gjithmonë e njëta menu, po, qa me bo? Ti si nonë, sigurisht mundohesh me afru ushqime të loj-lojshme, por që fëmit ka një herë kanë një tjeket vetëm që nuk mundesh. Po, për asysh ka përgadit, ndërkohë du me pas edhe bolonezin shpese, zbën pata heqa den. E patlen që që ki me ushqe? A është nazeli? Patli është nazeli, po është edhe kështu në përgjithsi ka dhe ide ma shumë, do më dhënë që ka me përgadit. Shpesh herë e pësë, që ka, të më spaku ta ma një ide. Një amën, po, kër e janë amën e në është gjysa e punës. Po, bashkë, për para kër e një isha, do më thonë në anën temë, të thonë, vishë të regëm një që ka po doni. Të isha hi, adin që s'po pritonë me hinë kuzhinë, edhe unë tash e kom kuptu dhe më ndërko që të pak të në veç me ditë që ka podojnë, ma dho një ide, ma ne nuk është përmja. Tjera të borë, me qënëse përmend edhe nanën, cila nga gatimet e nanës të utë të lenë kështu edhe emocione dhe nostalgji edhe si fëminin tonë? Gatimet e nanës dhe më pëlqenë gjitha, po e veqoj kështu të pitën, pitën e bënë veçanti shumë të mirë. Më pëlqenë shumë dhe pa më prasysh dëmonë me qka, gjithmonë më pëlqenë pitja. Zakonisht të shkonë kërë e viziton, sigurisht ajo e din edhe po të gati me pite. Do me thonë nga një herë, se kërë e fundit dëmonë për mundu në amikë ma shumë brumit, po kështu më pëlqenë ka njerë mërë mali edhe i thamë më përgadi. Po të vakitit qka...